Gie Mirpovian. Njerëz, dëgjoni! Energjia e mirë po vjen. Vëmendje, vëmendje. A jemi gati për energjit mirë? A jemi gati me fillu? Po, test për filloj me të pak. Mirë mbrëma. Jemi mbledhur këtu t'ju prezentojmë pakon për mbështetje të energjisë. Pakoja për mbështetje të energjisë vjen nga Bashkimi Evropian dhe implementohet nga Qeveria e Kosovës. Prej saj do të përfitojnë njerëzit e nevojë, bizneset e shumë të tjera. Populli dashur, energji e mirë po vjen në Kosovë. Bashkimi Evropian për energji të mirë.